muziek. Jemi me Enverin dhe me Valonin. Po, edhe Sadberja ishte luftëtare. Kështu që, bravo. Kështu e ka jeta, Sadbere. Her din, her zdin, kryesoja mu largu edhe kur din. Kjo është një regull kosovare. Ai që din, nuk fiton. Ai që e njeh gjuhën e servilizmit, fiton. A di, kështu e ka pak i urt, kështu e pi maj mirë me tetone. A vidi, ep, që ata fitojnë, dej dikur. Se mas ne dishysh si kringull bijin. Thuje vlah, apo prof, thuje realitetin, jo ta maj mirë me tetone. Ti kafshbe, për shemull që më le për shtypje, është majmun. Se majmuni e ka mirë me të tënë, këtë kafsht i ka shokaj. A, Luani o nervës. Luani vishrin. Edhe Luani bën shkelit të drejtave. Luani eshen e qëtë në gjueti, për veti rrin. Aj, poshtër. Zotni, qëfar zotni, aj? Luani mo, flok, pa urru kur, zhëllan. Pit Power. Falimdej shumë Pit Power. Po, qysh. Kemi një Linda Premium Residence. E, thot, që sa mirë. Vizitoni web faqen www.alltradecenter.com dhe njihuni me gjithçka që kompania All Trade Center ofron për komunitetin tonë. Aty gjithçka mund të gjeni edhe detaje që ju nevojitin për të kuptuar më shumë rreth kompleksit Linda Premium Residence, i cili padyshim do të jetë vendi ku ju do të filloni një jetë të re, të qetë, të sigurt me standardet më të larta evropiane. All Trade Center, së bashku jemi të lumtur. Dhe ami Duas, shampona Duas, tre çikave të UNDP-së dhe Sadberës. Po. Jo japë me veti mi provu. Bon edhe na mu, të knjash, Prince Cafe dhe Bini, kompania që prodhon dyrë dritare, kuzhina dhe mobilje, European level. Kush ka me fitu valon se ti shka spedishe? Besoj që këta me fituën tret, që ishë me... Po, tret, unë edhe Sadberja ke lojtare e mirë. Mirë po. Enver, kanë pisheti, si fitues? Janë ja valonin. Ja ti ja valonin, bravo. Shijet një ishe lezën bërdaj, po një... Në punina maj... Maj relaxuara? Maj relaxum, pasit edhe mosafer të fitum t'juft janë nga Kamenica. Në tipikajt je? Prejt njëtit ven. Shka e ka folë mërë? Enveri? Për shikim. Pikajt? A në morovë kja? Në morovë. Po, kina i vëmblë nëj. Zhegrës Gjilonit. Që edhe, ka Gjilonit, që? Asociacionet Enveri Pari, si mas regullës që shenë apsu gjithmon, e hap asociacionin Enveri. Enver, ABCD? O3. Karboni? Ju lutëm për qëtësi, në përpytje bën ka pak me folë, po këtu kuqysh. Zgjidhja element? Jo, Enver, bravo për përgjigjen. Valon? O4. O4. Vitamin? Sadbera, apshen, ti e kone fort në asociacionet, majnë mamë. Zgjidhja o dioksid? Jo, dioksid, jo. Enver, hapim një? D2. Kolona D. Përmendore? Zgjidhja e kolonës O, C. C, ja. Vitamin C, karboni e patat dhe pytje. Zgjidhja përfundimtore? Ose kolonën D. Unë më kone kësha ditë. Jo që në e sanë, po e majtë anë mandë, se e lezova. Do të provej zidhën për fundim të orë? Se jo. Tre. Shka tre? Tre. Se? O VC shku në tre. Ku? Pse? Bindë në burë. Se përshkak shkruve një trejtë. Kolona B, shak shë thonë, negativ, dera, djetor, romak.
Numër. Numër, bravo. Shak she thon në kolonën C. Meraku e fundit, qefi e zjart. Kushta dëshira? Dëshira. Metal përmendore, medalje, lidhje. Shak she thon lede tashta se në tuti ku e diki fill. Thash ku ka kësi një që telepati në kënë në nivel evropian? Bronzi, bravo, Valon. Hajde, asociacioni numër 2, ku shumë t'ka ikë? Valon, bravo. Okej, asociacion 2, Valoni. B3. B3, qëtësi. Bora. Ku? A u gëzove që për din burri? A të mi blenë e sa në grusë? Pa tjetër. Shka? Edhe i përshëndes të tretë se kanorë mu motivu dhe kolegën në vëndin. Kanorë me të motivu, a ki marrë ti motivuas? Të gjo, kam njëcën. Kretë ekipin, po shqiptartë nuk funksionuën këtë janë grumëll. Ki gabu! Stina. Stina, jo Enver. B4. B4. Jorgani. Zida e kolonës B, ftofti, me ftofti. Ja. Valon. A4. A4. Loj, loj. Zgjidhja B e bardh. Zgjidhja B e bardh, jo. E në vërë. A3. A3. Shkop. Ka të përgjigjeni të thuni, zgjidhja kolonës A ose B ose përfundim? Zgjidhja e kolonës B, mbulesa. Bravo! Valon? Bravo, shumirë. Qo i kryj fort kë? Enver? Zgjidhja kolonës A, bezbolë. Shka i ka folë marë? Jo. Ja! E valon? C4. C4. Mësë dorë za, s'ka lidhje. Enët. Vitë marë me në punë, marë me lytë për natë asociacione. Në verbe, vjen punë, po vlade. A di mira violinës Van Valbonit? Qa shto qysh pa pëta vipës. La, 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 hajtë. Valon? A, ja, bolë si aftofe i lberit. Që e ditë e maherë. Po mdo këtë nëso ka bëhet artist kësë, s'ma mërë me me që qa që me qëmë. Po ka lutë rëll i me qëmë dhe e qëllove. Ma shumë pëlqenë hasa a hysa. Të e dhëtë njëtë. Hoxha li janë i hoxha. Valon. Zgjidhja a golf, ljo e golfit? Jo. E në verë? A2. A2. Top. Asociacioni, kretë ka menicin edhe UNDP-ni ka shdi me menu. Zgjidhja kolonës o hokej? Së është okej, vëlla, gabim. A okej për mënon? Okej, kështë shalionë. Aha, ja. Te umoni shkrijet me si barceleta të shkurta, kamarate. Ja, ja, di që kujtove që s'pët njipë, ja. Enver? Jo. Së është okej. Sara me tonë burë, jo mërë burë. E në vera përbesan që jo. Jo mërë burë. Si. Në është ta gru në ngonë, jo. Nuk është okej. Së për mërë ka vesh. Valjash. Të rëj Kosova, të rëj Shqipnia. C2. C2. Shqiptare. Enët. Si dhe përfundimtore okull? Jo. O, bine për lujnë shumë, qysh? Po jo. Qfar përgjigjet bukura? Vazhdo, Enver? D2. D2?
Kolona A, okay, nuk është. Okay, na shtu pa ta thonë. Okay. Okay. Po ta përsëris, po çdo rast me vetëm çyni. Kolona, kolona 9C, zgjidhja gjoku. Jo. Jo, jo, nuk është, por shumë bukur. Ente gjakut, gjaku shqiptar. Bravo, bravo. Vazhdojmë te Valoni. Ah, çfarë loje. Ku shumë i hiqen vera. Nasa që ushtroj kë, filon që steke asfaltin, ta ke problem. C3. C3. Italiane ta shubo. Enet. Il bire diti. Sa të bjerë, ja, po të shonë ty sa të bjerë. Ja, ishe Eckfeld, gjinasht. Për lujtë sa të bjerë, ja. Hajde sa të bjerë, hes, një moj që ti, që tu, Valonit, pik prej natë, po në ma dhe pibujme dhe kisë. A për pranën, Enver? Po. Falë, ku shë ka fjallin? A ka mikrofon në shku? Në gjitha, po. Cilin? Dyat. Ka dzej, bo që zbisim, ty kolona aso, bjerës të cilëse. Okej, po shkona me CNR, kuzhina. Bravo, bravo. Te kolona o top shkop loj biljardo. Bravo. Edhe përfundimtarja, përfundimtarja është tavolina. E diti kje parën të e, bravo. Breken, a është kjo shkelje të drejtave të mashqeve ju pruna që i kërë këtu trak parën pasi? Kjo është diskriminim pozitiv, a stop. Edhe që kjo ping-pong, apo? Bravo! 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 Reqito! S'keni fitu se une... S'ka lidhe, s'keni fitu se une i tret bashk. E besim vesh një pytje, ka. Urna. Pse vla asociacioni kër kem na tre, apet tre? As ditë na i numër tjetëra? Pytje që ja, rap. Me numra e matë mirat, po ka asociacion A, B, C, D që ta qëtë. Përdi pi 4 kolonave, minzër fjallën, po pëtut në me qita si halo. A pëtut është? Jënë zërshma to. Ashtë një me këpucen, është Hrushqovi, është Qali Qaplini, është, po spiqesim se vesh pi kalzoj, është George Bushin që e gjujtën me këpuc edhe Lilësa. A kështë thonë këpuca? Hrushqovi, Qali Qaplini, ta përboj ma abet. Hrushqovi, Charlie Chaplini, Bushi, Lilësja. A kështë thonë këpuca? Vala, më bëhe së në qërët ju. Jo dhe. Charlie Chaplini këpucet karakteristike, Bushin që e patë në gjyjtë një rakë me këpuc, Hrushqovi e ka desh këpucën e ka rrët tavullinën e në OKB. Që të janë bukra, po shkojmë me qësi makleta. Mirë po, si do që tjetë, ta shkojmë rezultatit përfundimtarë. Dhe ta thirim Teomanin në emrin dhe mbi emrin e ti, Teoman. 1, 2, 3, 700! Falimderi që keni ardhë në finale edhe këtatë akës, e falenderojmë, po mënoj në sigur ka pas në i punë, okej? Okej, s'ka lidhje, në ndodhë, po zashtë e mi prishë, se mujtë e mi shtidhë dikon tjetër. Okej, tre finalistë, për ju falenderojmë për lojen, për sinceritetin, për... A, e në verë, së onë të... I poni ata shëm, a? A u gëzove që fitove pash zotën punë, që tash ti me shku mi thonë në dritit, a ki pa që unë i maj zotit? Jo, veç në mënd të ministrit dhe të kabinetit. Ja, zdu pare? Ja, zdu pare? Tja ami, po ja, zdu! Në mënd të ministrit dhe të kabinetit, këtë fiturë, ja dedikujmë kryetarit Nismu Social-Demokrate dhe zëvenës kryeministrit, zotit Fatmi Limaj. Edhe i herë se së të kuptova, që edhe brekjene, fiturën ja dedikon. Po, në mënd kryet. Se mësë po pas kohën Fatmije, ti s'kishe dit ku përgjegja? Jo, nuk isha këto. Si shkojnë qëto? E di be, kështë këtë këtë Fatmije, në vishë për të nguci. Vishë ku pisha, për i kene dhe në përdo libra shkencorë, për shemëll fizika bërthamore. Këtë libër ja dedikoj vlau tim, ku më qështë vla libër shkencorë. Më ka ndodhë me po, jo për fizikë, po di shka shkencorë. Duar trokite për zëvën. Një ma, se tha një duartë, hajtë duartë rokitje për zëvënës kërë ministrën sajo naturale.
7 me copa. Për kënd? Për fat me limon. Bravo. Cila parti ma kete si utrolava? Nisma socialdemokrata. Që shmërë dyjet nisma sa? Po. Dy ministrit, i mërë ti ke e këti i në Dardanit? Po ti thonë cilën parti je? A i Dardanit? Ministri Dardanit? Ministri Dardanit. A, e ti këdhe po ka? Po. Vali? Sko parti Dardanit, po natyresht. Ha, ja njëse më përla, ishtë tina më përla. Dijet për Bexhet Pacullin. Bexhet Pacullin, o të po nuk në kërërë në dohë. Po, president Jakërës, zanë së kriminister, ministri për më tjashtme. Plus ka kërë, patika, kravata, kravatat, tobi ka kërëmim. Hajtë përmanë një filë, shkë i shky, hajtë përmanë një? BP. Ilber, një shky kravatë, shtë ka fojnë. BP-ja. BP pjithër ka të Bexhet Pacolli, BP. Qëto pare, tash e lam humorin, ne të folë qika, ku dënim që? Bashk me kolegët e kemë ndu tri familje, s'kam në ure që ka nevojë, dhe më thonë, me javë nda këtë shumë, në tri pjesë. Bravo. Publik i doshër, falinderit, UNDP, Brikena me shoqe, dhe falinderit, Kamenica që keni ardhë, dhe sonë të nga keni majtë. Falinderit edhe Rovena, televizioni Klan, sponsor që ndimën realizimin e emisionës, staff i unë i doshër, dhe falinderit që pohime ndimën, të ashtu raborës, isha thënë, më të njëne. Shemi avë tjetër.